Për Formonca, cop, cop, për herë të parë mbledh grat mbietuese të dhunës në një skenë të njëjtë me artistet për të rrëfyer historitë e tyre të treshta. Në këtë shfaqje, realiteti dhe arti skenik ndërthurën së bashku dhe arrin të depërtojnë më shumë të publiku, u shpre aktorja Dardane Mehmeti. Shfaqja është e veçantë për vetë faktin që rëfimet cilat janë në shfaqje janë rëfimet vërteta, cilat ne kemi marrë në vizitën tonë për strimore të Kosovës. Disa janë modifiku, por rëfimet janë ato cilat ne kemi dëgju. Gjithashtu ne në shfaqje kemi pas edhe dy zonja cilat janë bjetuse dhunës familje edhe cilat vinë në shfaqje bashkohen me neve si aktore dhe tregojnë për vojat e tyre. Të gjitha të ulura rreth një trueze të rrumbullakët, se cila prej tyre kishte një histori për të treguar, histori dhune, përdhonimi dhe incesti. Ju bëj thirrje gjithë grave që t'ju rrinë afër fëmijëve, se shumë fëmijë po mesin mes rrugëve për shkakun e dy prindve. Unë jam shumë e lumtur që më ka rënë rasti që t'i jap këtë mesazh, sepse kam vujt shumë edhe se ka ditë kërkur. Shfaqjet e tilla janë një sfidë edhe për aktorët profesionistë. Duhet ju them që ky është një tekst jashtëzakonisht i vështirë, janë shkputje nga jeta reale e njerëzve, përjetimet e njerëzve, prandaj është e pamundur njeriu mos më prek sinqerisht jashtë asaj që kërkon një detyra e aktorit. Pra i kalon ato suaza dhe pak kalon edhe në privatën. Një dramë, një shfaqje, ku se cila prej protagonisteve me fjalë, këngë apo levizje, kërkon që ne të ndërgjetsohemi më shumë për dhunën që ushtrohet ndaj gruas, çfarë do forme që merë ajo, fenomen i cili mbetet akoma një problem i madh për shoqërinë tonë.